Bush. Ah. T'kom ru, t'kom shef, t'kom bo plombo. E ty dur t'lumshin. Osman! Qu? Ullu! O, qau kur t'thot bushi mu qu mu rujt, se po të ru dreshi. Qau! O, ma mirë është më mru dreshi mu. Pas ka cua, e shka me cua ta shre pjesa ma interesante ko ka kry. Osman, qka po ban? O, pingoj dhimte mi janë. O, që e a zonin e ti gojnë bashk, bre? Hajti smet, se me kismet, ki me shkun shë jërë veç vetë. E u se zoki ty... Amen. Ku, ku, ma gori? Ti me dy graj smeti pas nja, jeb jam rën nja. Po për vetë jo me të qyryk. Po ftofti shashi, mos me dit njeri më dridh, po më rrënke. Kuku, se më kuka, marsurja po kish. Oho, plas maj zemën e braktisur. Ajo shkojem ka braktisur. Qo po më rëbi? Dikush po gjet bosh pas kalujt. Ja me hatër, ja me dhun, ja me hatër, ja me dhun. Dua dreta tona, dua me dhun, ha? Jo, jo, jo. Gjabelkiza ikëm. Ikëm. Porja jam nuk harxhohet në sherr. Ku, ku që farë cigar luk i madhë? Ma i madhë se i babes. Qka u boj, non? Nami u bo! Qetëso, hëngja, Belgizme! Sva du mu qetësu! E s'ka për dërë, bro! Betë që s'tirë për dërë dhe neve më nga bo, kolegë! Ullëni! Ullëni! Edhe gëni qa për ju thëmë! Nuk e përsëres dyherë, njëherë folit të shpi, dyherën më li. O s'ko nevoj njeve me në përsëri se nga njim tonë njim mirë, po hodhë është i skep shka me njim mirë piti. Ua? U. Kize? Shka ke pi? Pshere? E mshela. Po hajde folë ti, në pas shka me folë. Nuk kam pi kur gjo. Po juve, juve kam ju pi dreqi. Pu, stek për la, stek për la, ma një natës, dytë natës dreqi, ma. Se brenon? Qysh me pse? Që dy janë ka hupi smeti dhe ju nuk bot kur gjo për ta. Aji, na falë shumë nonë, si pas kemi pas harru se është dy javori humbje se smetit. Edhe falim dirit shumë se na e përkujtove, se tash kena mu quen me festue, si shkijet betije në Kosovës. Për këto ka mu quen me prija dhe i veçbosh. Jo, unë gjë. Pse? Visi s'ko falë. Ani, ku s'ko falë? Ku s'ko falë? Se në s'ku mbo. Qeni ju dy? Do, pështë të rizajnë që përkijit. Qeni edhe ti? Edhe ato për mas. Se për pak e për shumë për të frinë. Ba, tu ta pa parës. Më shenë e ka të dalë terorista.
Terrorizut, bre. Ma mirë t'isha shku me hume i smetin, që atje se me juve këto. A, bashkë, atë e dy viqa e kisha prej. Yeah! S'ka nevoj as me hup, as me prej viqa. Veç duhet mi përvjel krat e me dalë me lyp. Unë jo nuk dalë. Pse jo? Se sen së kam vynë. As unë nuk dalë me lyp, se as mu e sen së kam vynë, ma përpora dalë mensh, se së dalë e lypi i smetin atë hupt. Po, isha dalë, po tu t'am hane qenë. O ty qeni! E ty majsore duhet me t'arët mare, që s'po bosh hiq marak për vlanë. E për qka mu bo marak, non? Ha? Për qka mu bo marak? Ti e di se une nuk i duhe heq njerëzit, o nuk mu ne boj heq. Për pës që ti bushit tem, o si jo hoj që të vetulla, si petulla, veç këto e du, kërkam tjetër, heq. Në rrash më i vi. Po qysh më i s'pëdjen mare me folë kështo? Ja, morra o me rajt, jo me kalzu e drejt. Po që dit, na kusherin, që është ti ma shumë i dështo si njerëzit? Nuk e pota për ty tof. E, për çka po që dit është kaj shumë? Kusha dhe i me i mërdhim? Ha? Po kofsh është kofsh, njerë është njerë, ha? A e dit i pri ko e ko pri ordin qene? Prej ukit? E, njerë i pri ka e ko pri ordin? Ha? Hmm? Pri majmunit? Ani pra cilë jam ofisnik, ku kjo majmune? Pa, është një teori që thua që njëri nuk e ka prej orën për majmune, por... Por nëzire mo rrëc majmune, nëzire! Oj, kusherin, ti le që të rej me shpulla për dhe me lafet të prish. Qka ta lypsh? E gjon. Dil një për i smetin! Aj, benon, se s'ka ka shkon, këto ka mu këthuja. Pa i silet të silet e që tu e ki. E di që s'ty stalin! Ani kush po fjet mua për mos nime. Po ti më malsore. Qysh nuk i gojle hiç për vlla? Hm? He, këtë një herë vllau i ka kalu 9 kodra e 9 fusha, desa ka gjet e ka pru motrën në shtëpi. Fjalë trona më ke thonë ai non. Për papërën duhet djeli ditës. E për para ajo hanë, i smetin ko me dalë me nëzonë. Eu kize eu po punën që na keqit. A, me pas smetën ty si kësha po asë këta dy fmi. Ho, ku? Shka the? Jo mre i lutën, veç bo na hajgare kështu lujta pak me ty. A e din ti që nuk ka luaj me kësisane? A e din ti? A di që edhe vetëm i lujt? Bosh, po ta marrë shqit pushk, e shqit plis, e po dal me lypat pis. U dhe moroj bi, për... Në pofti smeti, ko me hu për dhe mazi. Mirë mbeqe. Mirë vërsh e miru këther për bi. Malsori avur malin. Me ma gjithë djali. Se Marsura nuk e gjeni smetin, qka bën ti? Gzuhna. Vallohi martaf, un pjetet e me të gjunë qafë, me të rrasë duarën, tjeri këtu në gojë. Pa e të prëvuaj herë, po pse për kush ka për vindjës? Pse? Qysh ma më së tani për fmite të o? O, kush po më thëtë, pse aty për tani për fmite të o? Po qysh jo. E kuj ki pro? Të nëna vetë. Të qaj se e ke të ratua? Apo neve bura kanë herë na i pesë ora mentë. Edhe bom të veprime që pasuet e cilëve i paguim fort shtrajt.
Në pas me të sërë me t'i pi me të tua, pas ka më kollë e ti. Pse, bre, kush? Pse ati se këtë rrath të korin që në belqize, a? Hish më marë qafesh. Le më këto fore me mu, hajtë kalzëm. Hish më pa të thëmë. Kalzëm, a le? Po s'kam shka me t'kallzu. Pas këtë rrath të pra. Jo kur, valla. Ja, po, valla, këtë rrath të. Jo, valla, hi kur. Pa, këtë rrath të. Po, bre, këtë rrath të. E, adi shka. Ma së përsi me full edhe shumë kujtese se ma s'pa njën në ajo. O, be tof, po ti e me fatbe që nuk njën një gjabel qize. Edhe nuk ka burë që nuk të rrathën. Ata burë që nuk të rrathën nuk jenë burë, o tof. Kush për nuk kanë burë? Ti. A e këtë rrathu u një gjabel qize ajo. E qysh? Po du me tha, unë, Mikoli. Hadi një gjabelqize. A do me të kalzoa e loket, po, kete loket, hiqë, hiqë, hiqë. Kalzoa ti, ola di. Kalzoa me? Ku meta? Te koli. Po, unë e për Mikoli. Po. Kemi kalu matë një ore. Kura kom po, ty prashit ka la mësh një gruë. Valoj zdishta, po, së në nolla vetën, së mujtë me mojtë, ajtë njëri ma këllaj e manë kolin se që manë vetën ka herë. Edhe shvejtoni ma prishë eficirin, e tja kom hudhët një veshtrim. E kom po kush, kura kom po, opa, mongë të përvjelta. E tja fusë se shpet fa thupër, e ti ki pja tyshtë. Po, kuna për thupër? Koli, to koli! Se se të më mpokur, ftyrë më kishku. E me atë gru qka, po? Se më zdi, në ashtë da kura ka një zhurë me në koli, t'i ka shprevjel mund. A, pas ke të rathu, a. Te bre bje, pa po që ma plase mullën e barkit, ha? Po ti vetu më zdine me t'kallzova, t'kallzova. Po kry. Asku s'ka sin ka tu. O, minët! O, minët o! O, ko njeri gjallë kërë shpi, mërë, hej! Ismet! Ismet! Kus? Gani! O, Ismet, o, Ismet, si që si në erë dhe vetë. Nanush? Ismet! O, lumi, boba, lumi. Kujë, Nanush? O, Ismet, po, kujë. O, zët. Kujë, në moj që këni hup? Që, po, në nuk i na hup. Në që ku jem ti e hup, në jem shpi. Jo, vallohi, unë nuk kam hup. Me vete kam. Po. A ma jo mytë, babo, shtu i lypa. Hajde, hajde me nënën mrede, pali sa e unë tu. Hajde. Hajde. E, Ismet, u lumi, boba i lumi. E. Asku s'ka sin ka tu. O, zëtë. Që më shfarë e vlodë në ke folë. Më pas kanë qërru sytë me të pao bjerë. O babushi jam, o babushi jam. Komi ti bled e syza, e ti më pao ma mirë. Prej se erdhe ti, na ke të zesh pin. Ani në nosh, i kurse im dru të dimnit. Pala e dhëmë të jam shumë fëtot. Bile edhe mi të shkuja du po gumëshin, po po kalitin. Hajt kusha jam, se ta shflejmë bashkë. Zdejnë që kë kusha. Kush, falmerës shumë. A ti se e më këzu që kjo ardha, zemra malë mu ka bo. Malë? Aha. Malë. Malë. Malësurja, ku malësurja? Malësure? Malësure, bima një qaj. Me njëherë. A mos po do edhe limon? Ju se limoni më thartën.
Mas ne i nuk më dojnë femnas. O, sheqeri, nonës, sheqeri, nonës. Karameli bobës, o, karameli bobës. O, kusheri, të kom të t'li. O, i smet, t'ka motra diabet, ka. O, balbërë, balbërë, me këtë u lafdota, bëllëm lakë, se, të du më shkri, krejt. O, lume, boba. Zët, o, babush, po mirë ko ka me dojshdi, bre? Po na gjithë këna dorë të birë. Po të kemi rujt. Mos me tra omësysh. Ha, em kini rosh kjel ma shpulla pa do. Du. Larkë qoftë. Na për ty bojmë gjithë gja. E, a po bani hajgore. Valoj ju. Hajt babush bani hajgore se po du me kish. Hajgore, po na birë nuk bojmë hajgore se na jim se jëz. Hajgore bojnë ata cerkuzet në përserjole. Qo. Qo bënë diçka, le t'kesh djali, hajt! Po thua? Po, hajt! Asma, a po më mund kush pak? Qua ti mërësua? Edhe une? Po, edhe ti. Po, bësh. Hajt një më në pak. Ta shti me kesh djali. Raun! Ismeti, jome si shërbeti në baklava! Unë e kam djali! Unë e kam kush? Ndërsa unë e vla! Ismeti, jome si shërbeti në baklava! Unë e kam djallë! Unë e kam kush? Ndërsa unë e vla! Ismeti, jome si shërbeti në baklava! Unë e kam djallë! Unë e kam kush? Ndërsa unë e vla! Qka po ki qef me hongë? Ta blin baba. Ta marra motra. Ta hakusha. O, zët, Samir me dosht. Samir, o, sa nxet. O, sa lezet, o, zët nga ti. Kushu, qështë të kokë nga ndër. Aj nisa më tutë gjithë kjo dashni, thash po prapë të uet buta. Zau femle për mduket. Me sigurie pas kanë morë vesh ato qikat e shirit. E kanë dalë më mdzau. Juhu! Ko ka shkru më martu e hajt. Kush, a je qut? Po. Thash më s'ka zonë gjumi. A e din ti kush, shka kanë përbasht pirdet edhe gruja? Ja, ty be nuk e di. Se as njën as lonë me po dritë me syngë. Kumë i gjonë, më rëqetohu. Prite djetë të tërë, a e din pse kërhosin bugrat kur flajnë? Ta zonë krytë kezë ju zinë të fryma, ha? A, se dojnë me o këthy hokun grove që i flosin që ditën. Si këpusin kur! E, më kush! A e di ti? Po. Qka po? E di, kështë ka dveshte e di.
Këtë idiot. Ladike. E kush e Google? Për shembull. Ha. U do burri pe gruas. Po. Edhe gruaja thirr burrin. Edhe i thot, kisha dosht me të pas këto. Ku është që atë moment, gruja? Të vërët. E sakte, zhja. E bë. E deri kur, një burë i martun është i lumëtër. Dhe gjatë da kikë që ta zha gruja, si ti je. Me felë për dore. Qysh me pel? Kus edhe me pela? Jo, më qfar pele, u luqa dhe... Qfar pele, bë? E, bë, kush? O, e, bë, ladik, ladik je. E, kush e ka zbulu Amerikën? Me zbulu së jëmë i sigurët. A për me mblu, jëmë sa glomi kësurën. Në unë a vetë. Qka e një shtrimërë si ljop, Barca? Po bëshëm! Pse? Jena ljohë dhe Allah e të inajtë unë që. Qanë një mëre ju qoftë barki ju? A? Jo, Allah e... Borki thotë nuk në qëhet. Si krytë tantë? Buri, kur e ka krytë bësh, është nësh. A kur e ka borki në thotë, me grua s'ka posë në fa. Qështu thujë? O, më lojtë, o kush, o më lojtë. Me këto mua betëm ju pas gjithë një Instagrami që i po viral, a? Viral? Viral, o, i një Gjabelkizë. E shka i vjetë kjo viral? Viral është kush, kur t'ju këshyri shumë. Po? Qaj është viral? Qesi zemra? Se dhe tja, pa? A, nashtë ta mu, sigurisht. Po këtë hoptin, si janë shok kush të sytë. Mua? Am këqyrin asë më këqyrin, bashkë se kom golle. Edhe se kom jetë me dollë kërkon, se kërkon nuk kom a mjesën ka tonë. A me qëton, me qëton ka tonë ketë. A di që bërë sikur të tekstet kongë, veç një tekst që e kanë që aty e rështina, për këptan? Oj gru, a u pon goti buka bre? Shko vete. U vallohi isha kom maj furë se guri. Po që 30 vjetë martis, kur bukt me vakë su më ke bon. Kam fajon që t'ku mojtë. Në këmë ki mojti, kom nej vetë si zorë. U mlujtë, papo, mlujtë. Ta lunë. A të mu! O, më lujtë, mama, më lujtë! O, që më po pete, kungu! A të mu! Kungu, e ladik! Që si jem na? Nal, duart lart! Aman veç mosëm ziglo! Malsore, që po lypë bëjti këtu? Ty po të lypë jo këllsh! Pse mëj mu? Se më ka që me të lypë nëna jote! Ja nëna jote! Ja po, po normal se edhe nëna jeme pra! E pse me pushk? Po do më mvroa? Ja më reshë shë anja se fishek t'jon shtrejt edhe nuk i hargjoj do ku do. Po qo shë shë anë e hetë si ikim shpi? Jo, nuk du me arë shpi. Du me shku shër. A tje ka mu martu edhe ka mu rrasë hamburgira. Nga, qka po të thamë, qo
ecë në shpi me mu e mos më shti me e përdor dhunen. Kuku bërë qëfar mu të rekam, pa pikë rameti. O Ismet, o Besharet, që lej lapet ecë me mu se nona për të pret. O haja non, ma mirë shko mi s'mon pas bo, heq. O, bash në fjallë teme ki dollë, që e tu jam një menje me ty. Hira para, quhet? Ju. Qu, jom ka thom hec. Jo, po të thom. Qu, hec jom ka thom. O, jo, po të thom. Ismet! Kuku bre, kuku bre që farë muhe të rekam. Kukur bre së mlja mu knalli, bre. Ec ka shpia se valoj kome të knosh, shpulla kome të knosh. A t'hypi? Kolit e mo. Pude? Ec mrapa. Ec më shpejt. Ec më bjezikom. Qysh më reacioni nuk dullot me lypi smetin, tash hupi edhe malsoria. Ha, ja, malsoria nuk hup, se është halal i vlad. E, si bunja më bombes, a për i smetin, a ju i hup ashtu e kështu, edhe kur është këtu? Ka ga ty. Mua hanë dhe të ka ga ty, o më pas ga muaj, se kish hongër mos të përsheshin, po ka ga pitoj vetë vetë. Ma mirë ka dajt, se ka kojshit. Ha! Aj! Deshta me thonë ma mirë ka dajt, se thash adin me t'go ty, ti ki qef vesh me hongër, me pi e mushtri. Po të pse i kum qito në tëna punë në Terezi, përsh ata? Një me bre kush. He? A po në t'i nëjë salave së rrenë qështo? Jo. Pse? Pse kanë thonë, kur përnën edhe gabën, e unë së përdu me pas gabime. Mire, ki vesh mos gabati. Këm gabu edhe unë ato më vesh njëherë dhe jëmë ros. E ma është ligat. S'kam shka me të morë, se shka ke pas ti ku morë. E, a di shka? A mon luqet atë dur e bëna të buk. Vallaj, mi ju dalë dhomi sa një uk, se nuk ju baj buk. Vala që ta shë këtë zemira. Me kast. Qështu unë ndimen i nëzhej njerëzit për mos më mërdhenj, edhe një kërësi drëmët. E bre birë, kuku bre që do më bluit kërejta. Zdi shka të kofti. A i mund? A i mund? Ngo t'go. Ja ka njës më më kënun, s'pe boj me amen. Asku s'ta si ka do. Malsore. Mm. E pse një me ti nuk i qef me shku në shërë? Ose kërku nuk ka më mirë se në ka të në vla. Aji, lej bre lofet e babes, se nuk dinaj. Ej, ej, go këtu. Mos ma shoj babën se ta ha nënën ta ha. Uuu, ka dalë oj kull zhedër. Ka dalë mos shoj se... Se qka? Se anin se koj. Mas falë pa lidhja pes, se t'kapi t'varin lis. E pse nuk pa martu është malësure? Se s'du. E pse nuk don? Se nuk më pëlqen. Po ku pe dit që nuk t'pëlqen pa aprovu, oj malësure. O, oh, se i kom po tjerët që janë martu, edhe kom su prej ty ne. A, ki po nëjherë t'i burë e gru, si janë t'martu me janë t'lumëtur?
Po, mor bacën Bajram, aja që i lomë të rësht me gru, sa ju ka dhok pak një, i ka morë dy i ka morë. O, ato e morëshin orë të liga e morëshin. Edhe osa? Cili osa? Osa kusha? Osa ja jona? Po de, a e dinë sa femna ti kishë posë të shejerë. A ko i shi, o? Nuk e di ko i shi, a pa ko i shi. Veçaj kishë posë edhe gru, edhe dashnure. Kush mëre, shaj, kusha jo një dhime i mërdhime? Po, valla, bashkë qaj ma ka mërdhi. A i dy e unë asë një. A, qka e kam shteni me mledhë krejt burrat? Mu martu me ta? Me të mledhë, një levat, me t'ja ullë pantolonat, e me t'ju hi në rept lagt. Ku? E vet, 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 vet! Ku? Mo bre se ftoft e dimene, mërdhijen. Askull s'ka si ka to. Ma gjon, s'ma gjon. Ma gjon, s'ma gjon. Ma gjon, s'ma gjon. Ma gjon, s'ma gjon. Ta gjoj, ta gjoj. Kone i hopt? Qëton që t'ka hup? Po i smeti ka hup. I smeti për një me është rast i hupt. Tu dërzuhna. Ma gjoj, s'ma gjoj. Uaj, nën! Nën! Dele me radiolin! Unë e përshkoj për rahatoj kolin. Ja, ja. Në nërsh? Në nërsh, ja. Në nërsh, ja. Po, ku ke? Mënësër e bi, paske gabu. Bosh, kësa herë nane në këmgu. Ma murë menja. Askush jo si karon fije, kësa i botët ba me lamsh. Jo as aj që rinër hije, e as aj që digjet nga birri i lasht. Dikush e dëndetin malin, e dëndikush tjetër, aq sa ka njerë s'ka dhe shije, në këtë botën shumë të vjetër. Aj që jetën shëher, është krenar sa s'ka, edhe ka të nari, e marë këtë hava. Ska kush që tum, por ama të gjithë e din, asku s'ka si ka tum. Jo nuk ka